Pronarja e furësë bukës humbi diamantin e unazës në brumë, thirrje klientëve të kontrollojnë biskotat. Pronarja e një fure buke në Kansas po kërkon klientëve të hanë biskotat e tyre me kujdes, pasi ajo humbi diamantin prej 4.000 dolarësh nga unaza e saj në brumë. Duansis Monroe, pronare e Sis Vets Kokis, pronare e një dyqani ëmbëlsirash, tha se diamanti ra nga unaza që ka qenë në gishtin e saj për rreth 36 vjet në një moment kur ajo ishte në dyqan. Ne u kthyem disi në kuzhinë dhe shkuam për rreth. Dhe shikuam për rreth, tha ajo, duke menduar se diamanti mund të ketë përfunduar në brumin e biskotave.